Mjeku i njohur Pëllumpi Pero flet për një val të dytë të COVID-19 dhe je plajmi fantastik. Ju të rëgoj se qëfar do të ndodhë pas 3 ditësh. Pëllumpi Pero, mjeku i dashë për të gjithë ne, ka theksuar se edhe nëse do të ketë një val të dytë virusi, nuk do të kemi më ngrirje të jetës. A i ka thënë se që nga momenti që janë hequr masat kufizuese, përgjësia është individuale dhe përgjësi në këtë situatë është që të jemi konshjent se virusi është në qarkullim edhe nëse i ka karën virulenca. Thelbi të gjithë kësaj gjoje është kujdesi. Pa ushuar epidemia, ne duhet të jemi vigilent, distancë me maskë dhe kujdesi shtuar. Ky është edhe mësimi historik që ne kemi marrë nga kjo pandemi historike, Unë do të këshiloja që gjdo institucion të ketë një sasi rezervë dhe qytetarët që nuk kanë maskë ose të pajisen me maskë dhe të furnizohet qërbimi, por e mira është që të marin të dyja, sa ko që është në qarkullim dhe nuk kemi një vaksin është i rëndësishëm kujdesi dhe qytetarët të mosën në ndërsojnë disancimi social dhe të përdorin masat mbrojtëse. Duhet të zbatojmë dy norma bazike, distancë, mask në mjedis e publike dhe higjenën e duarve për të mos qenë më të mbyllur. Edhe nëse do të ketë një val të dytë, nuk do të ketë më mbyllje dhe ngrirje të jetës, pasi ky virus i si panjohur tashmë është i njohur nga shkenca dhe ne nuk kemi më arsye që të kthehemi sërish pas. Do të kishim dashur që që të ishte paraste, por unë theksoj se një rast i tjilë shumë shpet në një harë kohor prej 2 apo 3 ditësh, numra do të bijen, tha mjeku dhe e beson se në ditët në vazhdim kurba do të bjerë dhe gjendja do të normalizohet. Mos haroni të bëni subscribe në kanalin ton në YouTube, jeto shëndetshëm.